Pas rezultateve të zgjedhjeve parlamentare të 25 prillit, brenda Partisë Demokratike ka nisur lëvizja anti-Basha. Një tjetër demokrat ka kërkuar sot dorëheqjen e kreut të PD-s Lulzim Basha. Ish sekretari i përgjithshëm Arben Ristani thotë se kur humb zgjedhjet të rrihiqesh me dinjitet dhe ndihmon partinë të rimëkëmbët. Me anë të një reagimi në rrjetin social Facebook, Ristani i ka kujtuar Bashës dy humbjet e mëdha në pushtetin qendror dhe atë lokal, duke kërkuar mbështetje nga anëtarët e tjerë të Selisë Blu për mos t'i dhënë një mundësi të tretë. Lulzim Basha, që na udhëhoqi dyherë në humbje të pushtetit qendror dhe ati lokal, nuk ka asnjë shans që herën e tretën na udhëheq në fitore. Humbja erdhi sepse ai bëri gabime tashmë të njohura dhe të përsëritura, në mënyrën se si drejtoi opozitën dhe për më tepër nuk i bindi shqiptarët se ai do të ishte për ta kryeministri i duhur. Politika është moral, shkruan ai. Humbja me 15 mandate përballë Partisë Socialiste ka nxitur pakënaqësi edhe tek antari i kryesisë së Partisë Demokratike Fatbart Kadilli, i cili u vet ofrua një ditë më parë si kryetari i ri i demokratëve. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.